Krenaria e sportit të Kosovës, Majlinda Kelmendi, në episodin e partë të podcastit Flasim me Kryeministrin e Shqipëris, Edi Rama, ka zbuluar se ka refuzuar oferta milioneshe të shteteve të tjera nga dëshira për ta përfalsuar Kosovën. Majlinda tha se nuk do t'ja falte as njëherë vetës, nëse medalja saj olimpike do të shkonte për një shtetë tjetër e jo për Kosovën. Jëmë dje shumë, shumë krenore me vetën, sepse gjatë kohës kur mu më kanë orda të oferta për shteteve tjera realisht, familja ime ka qenë një situatë shumë të fështire ekonomike edhe që nuk kom qenë shumë e sigur nëse vendimi është i duhur ose jo që të refuzoja të oferta. Kështu që e, në gjarja më bënë me, bo, me undi arca me vetën edhe me trajnerin tim, sepse ka qenë ajtë që krejtë kohen ka insistu që ne me mbetë në Kosovë. Ajo që ka do të mbetët e shkryuar në memorien time ishte një kërkes shumë e thjesht për të bërë qytetarët e Republikës së Shqipërisë për të marrë pasaportën e qytetësisë. Për mua është dita më e veçantë jetës time, edhe pse i kam arrit të medaljet që arrije nga një sportist në sport, është një ndjenjë shumë e mirë, sidomos edhe intonimi i himnit shqiptar. Ishte me të vërtetë një ndjenjë krenarie sepse në fillimet e karrierës në 2-3 vitet e para atëherë kur nuk na u shleju me përfaqësu shtetin e Kosovës, Kosovës, na e kemi përfaqësu Shqipërinë, unë kam përfaqësu 2-3 vitet e para, edhe tash sot ishte një ndjen shumë e mirë me ndi për shërihimin e e Shqipërisë. Ma Majlinda Kelmendi, Nora Gjakova dhe Distria Krasniçi janë tashmë simbole të, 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 të reja të forcave të armatosura të Shqipërisë. Ne jemi bashkë me kolonel